Edhe pse në bazë të numrit të banorve dhe ashtu siç e parasheh ligji për procedurën përmbarimore, Ferizajt i takojnë 4 përmbarues privat në këtë komunë, nuk ka asnjë të tillë. E qytetarët për ta përmbaruar një lënd të tyre duhet të udhtojnë deri në Prishtinë apo në Gjilan për të gjetur një përmbarues, ndërkaq kjo u arrit koston. Këtë e konfirmuan edhe avokatët Ferizajës, të cilët thonë se është e pakuptimt që komuna e Ferizajt me gjithë numrin e madh të juristëve, madje edhe me kuadro të trajnuar për përmbarues, duhet që qytetarët shërbimet e tilla t'i marrin në komunat tjera. Qysh prej vitit kalum, një korrekt 2014, në gjykatën themelore të Ferizajt më nuk pranohet asnjë propozim për përmbarim. Është shumë absurditet, për arsye se kuadër kemi, bile kemi të kualifikum edhe të trajnum për përmbarus privat. Për çfarë arsye mos më u caktu përmbarusi privat, pikrisht në komunën tonë. Me vetë faktin që nuk ka komuna jonë përmbarus privat, pala e interesuar, e cila e ka lëndën edhe ka rrit në atë fazë vetëm të përmbarimit, e rrit edhe kostën e shpenzimeve, për arsye se do të me humbë mas parin ko, materialisht goditet, do të me shkue në qytet tjetër, me gjithë edhe kjo ndikon edhe në kostën e shpenzimeve procedurale. Një jurist i tillë i përgatitur për të qenë përmbarues privat është Besnik Aliu, i cili thot se zvarritja për të pasur një zyre përmbarimore në Ferizaj është e pakuptimt dhe asnjëherë nuk është dhënë ndonjë shpjegim pse është kjo vonesë. Arsyen pse është zvarrit deri tash konkursi, nuk kemi marrë ndonjë përgjigje konkrete, domethënë e nevojshme, për arsye se shumë qytetarë kanë vendimet të plotfuqishme të gjykatave, kanë faktura të ndryshme të pa ekzekutuara dhe realizimin e tyre janë të detyruar që ta bëjnë nëpër komunat të tjera ku ka përmbarues të licencuar si në komunën e Gjilanit apo edhe në Prishtinë. Ndërkaq Elbasan Dervishaj, udhëheqës i departamentit për profesione të lira në Ministrinë e Drejtësisë, thotë se përmbaruesit privat Ferizaj do t'i ketë deri në shtator. Qytetarëve, ju garantoj se është qëtësim edhe jone dhe jemi në fazën e përgatitjes së provimit tjetër për përmbarues privat, ku mendoj se deri ka shtatori më shumëti do të e pajisim edhe me disa përmbarues tjerë dhe do të mblojnë të gjithë territorin e Republikës Kosovës. Në gjykatën themelore në Ferizaj nuk ishin të gatshëm të prononcohen se pse nuk pranonin lëndë përmbaruese që nga një korriku i vitit 2014, marrë hetimin se janë në grevë e cila po vazhdon që disa ditë. Ndërkaq bën të ditur se ata pranojnë vetëm lëndët e përmbarimit me kontest familjar, si dhe ato për vendet e punës. Në anën tjetër, sipas departamentit për profesione të lira në Ministrinë e Drejtësisë, deri më tani janë licencuar 25 përmbarues privat në disa komuna të Kosovës, ndërkaq shumica e tyre janë nga Prishtina.